Konfirmimi i një rrugë drejt historike siç tha Ilda me drejt të popullit shqiptar pavarësisht partisë politike që e sundon në momentin. Ambasador Nesho, përfitoi Shqipëria nga samiti sot me imazhin e një vendi me stabilitet, me siguri të lartë, një vendi NATO, si pret një samit till ku vjen presidenti Zelenski, bën samitin në mbështetjen e Ukrainës. E përfitoi këtë imazh? Është më gjerë se kaq, nuk dua ta filloj me deklarata negative, se kujt i shërben, po duhet të them që ishte një nevoj që do të shikojmë edhe në samitet tjera të zhvilluar në gjithë botën. Kemi parasysh që... Një nevoj e kujt? E për Zelenskin që të vinte në Shqipëri, është në një fazë të luftës që nuk duhet dali i humbur, për arsyet një marveshje të paqes që gjithë bota e qytetruar e pretë, për të ndaluar luftën sa më shpejt. Prandaj gjithë aksioni i tij politik është sa më shumë kontakte me kombet e tjera dhe për të bërë, domethënë, problemin e Ukrainës që u fshe nga lindja e konflikteve tjera si në lindjen e mesëve të tjera, ta rigjallëroj për arsye sepse është fakti që disa qytete të vogla pika strategjike po humben në këtë luftë. Dhe lufta atje është një diçka që ka të bëj jo vetëm me interesat e perëndimit, jo vetëm me Ukrainën, por ka të bëj me gjithë rendin ton ndërkombëtar. Tani, a fitoi Shqipëria dhe kjo është një pyetje e drejtë që po të fitoi. Unë mendoj që më tepër ky samit u kërkua nga Zoti Rama, një kërkesë, kështu vijnë samitet e tilla, aq më tepër që kishte edhe ndërmjetësinë e atij njeriu që sot tregoi që ishte ai që luante fiet mbrapa skenës, se nuk kishte asnjë kuptim që një antar i shoqërisë civile, pavarësisht se është i pasur, ka miliona lek, mund të jetë mbrapa vendit që i takon delegacionit shqiptar, siç ishte Alek Sorosi. Pse e them këtë? Është shumë interesante se sot në mëngjes dëgjova deklaratën dhe konferencën e shtypit ministrit të jashtëm ton me ministrin e jashtëm të Ukrainës dhe ministri i jashtëm i Ukrainës tha ne vim në Shqipëri për tre gjëra. Konkretisht. Dhe e para që ishte shumë e çuditshme që ne nuk kemi atë transparent të njëve, tha për iniciativën që dhe ndihmën që jep Shqipëria në ndihmë të fëmijëve të papërkrahur, të humbur edhe të projekteve të tjera. E dyta ishte për ndihmën që ka dhënë në Kombet e Bashkuara, edhe kështu me radhë me këto ndihmat e tjera. Tani, po të shikosh, 5 ditë përpara, 6 ditë përpara, jo, më fal, një muaj e ca përpara, Alek Sorosi negocion një fondacion për ndihmën e fëmijëve në Ukrainë, për ta ndihmuar me gjithë vendet e tjera. Shikojnë, ka materialin këtu, po duash ta çoj edhe pritet të do me thënë nga Ukraina duke e premtuar. Mendoj që në diskutimin ton që sa fitoj Shqipëria, unë mendoj që këtu është më tepër një rikëthim të lojës që duan të bëjnë grupet të caktuar interesi për të faktorizuar si Ramën edhe Vučićin. Pse e them këta? Për arsye se Vučići sot është njeriu më agresiv. Kemi parasysh deklaratën për mikpritjen e vizitës presidentit kinez, ku bërë një deklaratë që bie kundër interesave të gjithë perëndimit. Tani, pa hapur shumë që... Jo, është... Se nuk i mbyllim dot pastaj. Vuçi, jo, shumë e qartë. Vuçi që dhe Rama, që fitojnë të dy? A jemi të interesuar për të thënë këtë gjë? Po, kush fitojnë? Dhe për të reaktivizuar atë projektin e tyre që si Balkani hapur, si Soros, si këmbgulin që është zgjidhja më e mirë për Balkane. Ju keni për të parë edhe nesër, edhe vazhdimësia, edhe nga niveli i ardhjes përfaqësuesve europian në takimin e nesër, do të shikojmë që do të ketë edhe nuanca të një vazhdimësie të tillë. Shiko. Të Balkanit hapur. Po, pa diskutim, ata nuk e mohojnë. E thanë në Londër, me keqardhje. Pra, gjithë kjo po bëhet që të rikthehet Balkani jo hapur, ja e pa qartë. Unë tani po e shikoj që kur pjesëmarrja e Sorosit tregon këtë gjë. Domethënë fatkeqësisht ta themi edhe hapur, po shikojmë që ka një neglizhencë nga vendet ndërkombëtare, sidomos Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk mund dipet politika jashtme edhe Balkanit as e Shqipërisë, njerëve të caktuar në formën e PPP-va. Domethënë, këtu po shikojmë eksperimente
të habitshme se deri sa larg po shkojmë, edhe me një këmbgulje të çuditshme përpara krizave që nuk dije se si funksionojnë, sepse duke mbyllur, për t'ju dhënë të jemi në një situatë shumë kritike. Domethënë Ballkani pra, nuk ekziston më. Fitoi Rama dhe Vučić thonë jo. Po pa diskutim, ishte në shërbim të tyre. Po pse? Çfarë fituan ata? Si çfarë fituan? PR. Po PR, po për çfarë luhen? Po ai gjithë ky samit. Ishte produkti, ishte letra e Ramës që në 2027-ën dua samitin e NATO-s. Pse? Se bën samit e mirë? Po ti je një vend që je shkatruar komplet. Ti je një vend ku korupcioni është galopante dhe nuk ka. Një vend që ke hequr 1 milion shqiptare, ke thyer në një tokë të djerë. Çfarë vlere ke ti të jesh përfaqësues i botës ndërkombëtare? Çfarë? Se je oratore dhe flet, pse kshu maten gjërat? Prandaj unë them që ky ishte thjesht një shërbim që dikush i kanë bërë grupet e interesuara e para për të riaktivizuar ato iniciativat e tyre, sidomos Ballkanin e Hapur, se kjo justifikon. Ai e mban qëndrimin apo rrim brapa karikës kryeministrit që sot nëse kishte një shtyp shqiptar do të bënin gjithë gazetarët do i thoshin me çfarë cilësie e paguan ti si klientel, domethënë të të bëj lobing, a çfarë përfaqëson ai Shqipërinë? Çfarë përfaqëson? Do t'i rikthehemi çështës patjetër Aleksandr